Përshëndetje shikues të Blu Televizion, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 14. Do të njemi me gjitha zhvillimet më të fundit ndodhura nga aktualiteti politika gjatë 24 orëve të fundit në qytet. Do t'a nisim edicioni me zhvillimet nga politika. Kjo pasdite përbën orë vendimtare për të gjitha partit politike të cilat në mesnat duhet të dorëzojnë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve listat me 186 kandidat për deputet të cilët do të marrin pjesë në zgjedhjet parlamentare të 11 majit. Janë 46 emra për listën e mbyllur, ndërsa 140 për listën e hapur. Si Kampi Blu ashtu edhe socialistët ende nuk kanë një listë përfundimtare. Orë vendimtare për partit politike të cilat në mesnat duhet të dorëzojnë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve listat me 186 kandidat për deputet për zgjedhjet parlamentare të 11 majit, 46 emra për listën e mbyllur dhe 140 për listën e hapur. Si në Kampin Blu, ashtu dhe tek ai socialist, ende nuk ka një listë përfundimtare, por vula për emrat jepet këtë pasdite ku partit kanë thirrur në takime strukturat. Kryesocialisti Rama mbledh në orën 19 kryesinë e PS-s, ndërsa para mbledhjes do të zhvillojë një takim me drejtues politik për diasporën Taulant Ballon. Në këtë takim përveç bilancit të punës që është bërë deri tani, pritet të diskutohet edhe për emra potencial që mund të vinë nga diaspora. Shumica e grupit parlamentar të Partisë Socialiste pritet të jetë në listën e hapur pasi kryeministri Rama deklaroi se ata që kanë fituar qoftë dhe një mandat në siglën e PS-s do të jenë në listën e hapur përveç drejtuesve politik të qarqeve. Ndërkohë surprizë mbetet vendimi i kryesocialistit Rama, i cili për herë të parë tha se mund të mos kandidojë fare si deputet. Në ndryshim nga socialistët, Sali Berisha pritet që në listën e mbyllur të fut emra besnik të tij. 8 vende të sigurta u ka premtuar aleatëve të koalicionit opozitar. Partia Demokratike, Aleanca për Shqipërinë Madhështore, 4 prej tyre i merr Partia e Lirisë, ndërsa nga një ndahet për Mediun, Dulen, Idrizin dhe Dukën. Për vendosjen përfundimtare të listave sot në orën 17 mblidhet kryesia e PD-s dhe në orën 19 mblidhet Këshilli Kombëtar. Vet Berisha pritet të jetë në listë të mbyllur në Tiranë, ndërsa Ilir Meta refuzoi nga Burgu ofertën e Berishës për ta futur në listë të mbyllur dhe deklaroi se do të garojë në listë hapur. Në këtë zgjedhje përveç koalicionit të Berishës me aleatët kemi dhe bashkimin mes Adriatik Lapaj dhe Endri Shabanit, si dhe Enkelej Dalibeaj dhe Dashamir Shejt. 5 parti kryesore garojnë më vete, ndërsa 17 parti të tjera janë regjistruar, por pritet të shihet nëse të gjitha do të depozitojnë emra me kandidat për deputet për gjithë Shqipërinë. Në zgjedhje pritet flet votimi gjigande, ndërsa nëse të gjitha subjektet e regjistruar do të dorëzojnë kandidat, KQZ është e papërgatitur se si do të veprohet me fletën e votimit. Do të ndalemi në aktualitet, bomblat e gazit, përdorimi i tyre në banesa, por gjithashtu edhe mos kolaudimi si dhe shitja në subjekte të palicencuara, rrit rrezikun e zjarreve në banesa. Në Blu Televizion ka folur edhe shefi i shërbimit zjarfikës në Bashkinë e Vlorës, Luan Kapa, i cili është referuar së fundmi edhe rasteve të rënies së zjarreve vetëm një ditë më parë. Bomblat e gazit, përdorimi i tyre, mos kolaudimi dhe shitja në subjekte të palicencuara rrit rrezikun e zjarreve në banesa, çka mund të sjellë më pas dhe dëme të mëdha, jo vetëm materiale, por dhe në njerëz. Rasti më i fundit i regjistruar vetëm një ditë më parë në një pallat në lagjen Pavarësia, ku nga shpërthimi i bombave të gazit u regjistrua një tjetër vatër zjarri që solli dhe situatë problematike. Shefi i sektorit të shërbimit zjarfikës të Bashkisë së Vlorës, Luan Kapa, i thekson se situata të tilla janë mjaft të vështira pasi mund të rrezikohet dhe vetë jeta e zjarfikësve, por dhe vetë qytetarëve, çka mund të ishte kthyer edhe në këtë rast në një tragjedi. Sipas Kapaj, këto bomble janë mjaft rrezikshme pasi nuk kanë dhe një certifikat prodhimi, por edhe se mbushen sa herë përdoren dhe në çfarë ambientesh përdoren, ndaj dhe rreziku është i madh. Referuar rastit të një dite më parë, Kapaj thekson se fatmirësisht bomblat ishin gjysmë të boshatisura, pasi në rast të kundërt mund të kishim dhe një situatë më të rëndë. Po shërbimi i zjarfikës ka ndërhyrë her pas here në shkakun e zjarrit në banesa të ndryshme. Dhe dje rasti më i freskët ka qenë një zjarr në një banesë në katin e dytë të një pallati dhe shkak për mendimin tonë është bërë ndoshta një zjarrndezje nga
familjet e kësaj banese dhe pasaj duke hedhur ajo lënda djegëse mbi këto bomblat e gazit ka shkaktuar një pothuajse u shmang një tragjedi jashtëzakonisht e madhe, sepse këto lloj bomblash janë bombla e parapunës që prodhuesi nuk ka një certifikat të mirëfillt se nga futen, si mbushen, si përdoren, sa herë duhet përdoren, ambientet ku duhen përdorur. Dhe pasaj ne bëhemi me dashje apo pa dashje bëhemi shkaktar për si përdorur këto lloj bomblash nëpër ambientet tona, që rreziku i këtyre është aq i madh sa që ne nuk e imagjinojmë dot, sepse mund të merret jeta jon, mund të merret jetë të tjerëve, mund të shkaktohet prona jonë, mund të shkaktohet prona përreth këtij ambienti që këto shkaktojnë në zjarre të ndryshme. Nisur nga eksperienca që kemi ne në zjarre të tilla, mendojmë se këto bombla kanë qenë pothuajse të boshatisura, se nëse këto do ishin me gaz brenda, do ishte një tragjedi jashtëzakonisht e madhe. Këto lloj bombla, duke u nxjerrur nga jashtë, bën të mundur shpërthimin e këtij ambienti, por shkaku i shpërthimit ka qenë më pak i vogël sepse ka pak më pak gaz bombla brenda. Kështu që ka qenë një vërtet një pothuajse shmangje një tragjedi jashtëzakonisht madhe në shpërtimin e këtyre bomblave. Këto lloj bomblash duhet të kenë një certifikat të mirëfillt që nga prodhuesi që nga futen, si mbushen, si kualedohen, në çfarë ambienti përdoren, sa herë duhet përdoren, sepse nëse ne jemi të pak të pakujdesshëm që këto lloj bomblash nuk dim se si t'i përdorin dhe ku t'i përdorim, are jemi me dashje pa dashje bëhemi shkak të këtyre incidente të ndryshme. Ne vemi shpesh herë nëpër zjarrin e për banesa që shkak bëhen këto lloj bomblash 5 litroshe të cilat përdoren në ambiente të mbyllura. Dhe u bë thirrje me këtë rast, u bë thirrje të gjithë përdorësit të këtyre lloj bomblave nuk mund t'i përdorim në ambiente të mbyllura për banesat tona, sepse këto janë bomblat të përdorur në ambiente të hapura në kapingje të ndryshme. Dhe jo t'i mbushim herë pas herë, por janë një përdorimse dhe pasaj t'i jashtu. Plus kësaj që bomblat duhet të jenë të mbushur në pikat që janë të licencuara për mbushjen e këtyre bombave me gaz, jo të mbushin në pikat ku mbushen ato mjetet me gaz. Kapaj ka prekur dhe situatën nga zjarri një ditë më parë në Orikum. Sipas tij në shumë raste zjarret në këtë periudhë janë nga dora e njeriut, ndërsa edhe për shkak të erës së fortë janë rrezikuar dhe banesat, por dhe vetë zjarfiksit. Kjo është periudha që përkon me pranverën dhe janë këto erat e kësaj periudhe që bën të mundur lëvizjen e rrymëve të ajrit dhe një shkak mund të jetë njerëzor ose mund të jetë edhe jo njerëzor, i bëhet shkak për lindjen e zjarrit dhe pastaj përhapja e zjarrit bëhet nëpër masa shumë të mëdha që rrezikohen pronat tona, rrezikohen dhe banesat që janë afër këtyre pronave. Dije ka qenë era shumë e fortë që bëhet të mundur përhapjen me shpejtësi të këtij zjarri ku rrezikohen shumë seriozisht shumë banesa. Por falë ndërhyrjes së shpejtë të zjarfikëve me forca edhe të shumta, bëhet të mundur që banesat të shpëtohen nga kjo situatë apo një stuhi zjarri shumë e fuqishme në atë. U rrezikua dhe jeta jone e zjarfikëve, por edhe jeta e banorëve për të bërë të mundur ndërprerjen aty të këtij zjarri. Po mendojmë se shkak është dikush dora e njeriu, sepse nga natyra në këtë periudhë nuk mund të ketë shkak zjarri dhe duke bërë një ndezje ndoshta e pa menduar mirë, ndezjen e kullotave apo të shkureve, pastaj era bën mundur për hapjen e zjarrit nëpër masa shumë të mëdha. Rastet e zjarreve në këtë periudhë duke se shtohen ndërsa shkaqet lidhen si me përdorimin e bomblave të gazit, ashtu dhe nga vetë dora e njeriut në zona për hapjen e kullotave, ku më pas ka pasur mjaft raste problematike. Drejt të përfundimit, rekonstruksioni i godinës së drejtorisë rajonale të veterinarisë si dhe mbrojtjes së bimëve në Vlorë. Një investim ky i cili kap vlerën e 23 milion lekëve, ndërkohë që në Blu Televizion ka folur drejtori i këtij institucioni zoti Kojveli, i cili ka shprehur se projekti synon përmirësimin e infrastrukturës. Drejt fundit rekonstruksioni godinës së drejtorisë rajonale të veterinarisë dhe mbrojtjes së bimëve në Vlorë, një investim ky në vlerën e 23 milion lekëve, i cili nisi në nëntor të vitit 2024. Projekti synon përmirësimin e infrastrukturës për ofrimin e shërbimeve veterinare dhe mbrojtjes së bimëve për fermerët dhe blegtorët e qarkut të Vlorës. Gjatë një interviste për Blu Televizion, drejtori Adila Kojdeli tregon se rekonstruksioni është realizuar në disa faza dhe ka sjellë përmirësime thelbësore në kushtet e punës dhe shërbimeve të ofruara për fermerët e zonës. Siç e shikoni, ju keni ardhur herë tjetër në faza më të hershme të punimeve, fal një financimi nga Ministria e Bujqësisë. Gjejmë rastin falenderojmë dhe ministren Denaj për këtë
ndihmë të madhe domethënë që na dha për rikonstruksionin e zyrave të një nga drejtorive më të rëndësishme për sa i përket sigurisë ushqimore. Është aja e zinxhirrit të sigurisë ushqimore në të gjithë institucionet që janë në lidhje me të gjithë sigurinë e produkteve nga ferma deri në tavolinë. Ky institucion është aja e këtij zinxhirri dhe normalisht dhe zyrat duhet patjetër të vinë sipas kërkesave të kohës, zyra që të jenë funksionale për gjithë nënpunësit këtu, pasi edhe më herët e keni parë që ishin zyra ku në dimër nuk qëndrohet dot nga të ftohtë dhe në behar nuk qëndrohet dot nga vapa. Sot fal këtij investimi, siç e shihni, është zyra me standarde ku të gjithë aktiviteti i kësaj drejtorie thash edhe këtij stafi që është shumë i përkushtuar për ruajtjen e shëndetit të kafshëve të jetë në standardet e duhura. Sipas Kujdelit, modernizimi i godinës do të ndikojë ndjeshëm në rritjen e cilësisë së shërbimeve për fermer dhe blegtor, duke përmirësuar aksesin në këshillime teknike dhe mbështetje për mbrojtjen e bimbeve dhe shëndetin e kafshëve. Ky përfundim i rikonstruksionit përkon sipas Kujdelit dhe me hapjen e aplikimeve për subvencionet nga Ministria e Bujqësisë për vitin 2025. Përfundimi i rikonstruksionit të godinës përkon dhe me fillimin e aplikimeve të fermerëve dhe blegtorëve, qoftë për blegtorët që mbashtojnë kafsh, si dhe fermerët që kultivojnë bimë të ndryshme që përfitojnë subvencion për naftën. Vendimi i Këshillit të Ministrave për subvencionet e vitit 2025 janë rreth 8 masa mbështetëse që do kemi mundësinë që t'i komunikojmë edhe në ditët në vazhdim, pasi do caktohet datat afati i aplikimit, periudha e aplikimit, por thash që përkon fermerët do gjejnë normalisht ambiente më të përshtatshme për të aplikuar, do ketë zyra të dedikuara për aplikim ndaj fermerëve dhe thash që kjo është një nga përfitimet jo vetëm të administratës, por edhe të fermerëve që do aplikojnë për të përfituar mbështetjen e drejt për drejt financiare nga qeveria shqiptare për vitin 2025. Sipas Kodhelit, Drejtoria Rajonale e Veterinarisë dhe Mbrojtjes së Bimëve në Vlorë synon të shtojë shërbime të reja, duke lehtësuar procedurat për fermerët dhe duke forcuar masat për mbrojtjen e shëndetit të kafshëve dhe bimëve në qark. Rikonstruksioni njëherët një hap i rëndësishëm drejt modernizimit të shërbimeve bujqësore dhe blegtorale në qarkun e Vlorës. Do të vejmë edicionin me zhvillimet të tjera nga aktualiteti. Gjiri i Vlorës nën kërcënim. Gjuetia me lëndë plasëse dinamit ka shkatruar biodiversitetin. Ndërkohë në një intervistë në Blu Televizion, ambientalisti Niko Dumani ka shprehur se së fundmi është dëmtuar rënd flora si dhe fauna në ujore. Gjiri i Vlorës nën kërcënim, gjuetia me dinamit po shkatron biodiversitetin ndetar. Gjuetia e palishme me lëndplasëse në gjirin e Vlorës ka shkaktuar shqetësime të mëdha për ekosistemin ndetar. Shpërthimet me dinamit si rasti më i fundit në gjirin e Shënjanit kanë vrarë 10 breshka detare dhe kanë dëmtuar rënd florën dhe faunën në ujore. Sipas burimeve nga ekspertët e mjedisit, gjatë vitit të fundit janë raportuar rreth 20 breshka të ngordhura si pasojë e shpërthimeve me dinamit. Ky fenomen po rrezikon seriozisht biodiversitetin dhe ekosistemin ndetar të Vlorës, duke patur pasojë të mëdha për të gjitha format e jetesës në ujore. Ambientalisti Niko Dumani thekson se përdorimi i lëndëve plasëse për gjuetinë e peshkut jo vetëm që është i jashtëligjshëm, por shkakton dhe dëme të pariparueshme. Breshka kareta, një specie e mbrojtur në Shqipëri, po përballet me një rrezik të madh. Përveç ndotjes dhe humbjes së habitateve, tani edhe shpërthimet e dinamitit po ndikojnë negativisht në popullatën e saj. Është drejt, domethënë ka një shqetësim lidhur me në përgjithësi janë dy probleme këtu. Problemi i parë është që praktikohet një veprimtari jo ligjore dhe së dyti që në rastin e breshkave, sidomos për llojin kareta, ka një problem të madh sepse ato janë në një stat ruajtje ose të rrezikimit të saj në një shkallë status të caktuar, e cila ka dhe një mbrojtje. Përveç sa thash nga rëndësia që ka ky lloj në mjedisin ndetar dhe në brigjet tona, problemi i dytë është ana ligjore. Kemi një legjislacion të bollshëm.
përveç ligjit të peshkimit, përveç ligjeve të tjera që ka BE dhe sidomos për konventën e Barcelonës që merr në mbrojtje gjallësat në nivel të mesdheu. Nga ana çështjetre tani, ngele tek identifikimi, kontrolli dhe monitorimi i gjuetive të paligjshme. Ka shumë lloje gjueti që janë të paligjshme me shkelje ligjore. Dhe bara më e madhe i bie disa institucione siç është institucioni i inspektoriatit. Kemi disa inspektoriate, kemi një administratë të zonave të mbrojtura, e cila ka detyrimin që të identifikojë me aq sa mundet, por është histori e vjetër përdorimi i dinamitit dhe fatkeqësisht ajo po vazhdon akoma. Sipas ambientalistit, Gjiri i Vlorës është një nga zonat ku breshkat kareta folezojnë dhe riprodhohen. Megjithatë, këto specie janë gjithnjë më të rrezikuara për shkak të praktikave të paligjshme të peshkimit, ndotjes dhe mungesës së mbrojtur të duhur. Kareta është një nga lloje primitive dhe është e populluar në gjithë mesdheun. Në ishën e Zakynthos është një qendër e gjithë mesdheut ku ka është qendra më e madhe e riprodhimit të tyre. Fatmirësisht ka filluar para ka këto vitet e fundit që riprodhohet. Është një veprimtari, është një lloj i cili është pranë brigjeve tona, riprodhohet në brigjet tona dhe ka shumë rëndësi që të mos dëmtohen sepse riprodhimi i tyre është shumë i ngadalshëm. Nga një numër i caktuar vezësh që janë edhe mbi 50, vetëm një individ arrin të kalojë stadin biologjik të riprodhimit. Pra, riprodhimi i tyre është shumë i ngadalshëm dhe me një numër shumë të vogël. Kështu që, nëse vrasim një breshk në këtë periudhë, kjo po afron periudha e afrimit të brigjeve dhe të hapjes folet në brigjet tona. Kështu që është një dëmtim i madh, domethënë i fuqishëm, sepse krahas dëmtimeve ose azësimit nga ana e kushteve natyrore, se ka dhe azësim të kushteve natyrore, por një dëmtues shumë i fuqishëm dhe shumë i shpejt është ai që quhet faktori antropik ose ndikimi i njeriut, që bën një dëmtim të jashtëzakonshëm. Nëse kjo situatë vazhdon pa masa të rrepta mbrojtëse, breshka kareta e cila tashmë është një specie e rrezikuar, mund të zhduket nga ujërat e Gjirit të Vlorës. Shkatrimi i habitatit të saj dhe vrasja masive nga shpërthimet me dinamit po zvogëlojnë ndjeshëm popullatën e saj, duke kërcënuar jo vetëm këtë specie, por dhe ekuilibrin natyror të det. Autoriteti i komunikimeve elektronike si dhe postare ka kërkuar së fundmi zyrtarisht mbylljen e aksesit të platformës sociale TikTok, ndërkohë që në një email të dërguar të gjitha subjekteve të cilat e ofrojnë këtë shërbim interneti, kërkohet që të bllokohet TikToku deri në afatin kohor në 13 mars. Autoriteti i komunikimeve elektronike dhe postare ka kërkuar zyrtarisht mbylljen e aksesit në platformën sociale TikTok bazuar në urdhrin e Autoritetit Kombëtar për Sigurinë Kibernetike. Në një email të dërguar të gjitha subjekteve që ofrojnë shërbime interneti, kërkohet të bllokojnë aksesin e TikTok brenda datës 13 mars. Të gjithë duhet të paraqisni konfirmim me shkrim për mbylljen e aksesit dhe domajneve të platformës sociale brenda datës 13 mars 2025. Qeveria shqiptare vendosi që TikTok të qëndrojë mbyllur për një vit derisa kompania t'i paraqesë Shqipërisë masa konkrete për bllokimin ose heqjen e materialit të dëmshëm dhe të rrezikshëm që mund të kenë ndikim negativ te të rinjt shqiptar. Do të vijmë edicionin informativ me zhvillimet më të fundit nga shëndetësia dhe do të ndalemi në qytetin e Gjirokastrës dhe pikërisht në qendrën shëndetësore në Lazarat. Sipas informacioneve nga kjo qendër shëndetësore na bëhet me dije se mbi 50% e pacientëve të cilët paraqiten në këtë qendër shëndetësore rezultojnë me diabet. Sipas mjekes Alesia Velaj, diagnostikimi i sëmundjes sipas kryerjes së kontrollit të check-upit në këtë qendër, kjo përbën një nga sëmundjet më kryesore. Mbi 50% e pacientëve të cilët janë paraqitur pranë qendrës shëndetësore në Lazarat të Gjirokastrës rezultojnë diabetik. Të dhënat bëhen me dije në një prononcim nga mjekja Alesia Velaj. Sipas saj, diagnostikimi ka ardhur pas kryerjes së check-upit duke dalë në konkluzionin që banorët e Lazaratit vuajnë nga diabeti dhe yndyrnat e larta, shkasjellin më pas dhe sëmundjet kardiovaskulare tek ata. Kjo lidhet dhe me mënyrën e jetesës së popullatës. Kryesisht në këtë zonë tashmë jetojnë vetëm mosha e tretë. Ata që i drejtojnë qendrës shëndetësore nuk kanë patur dieni që mund të jenë të sëmurë nga diabeti apo zemra, por e zbulojnë pas kryerjes së analizave. Kemi detektuar shumë pacientë që kanë qenë me diabet, që nuk e kanë ditur më përpara, por vetëm përmes check-upit e kemi zbuluar këtë gjë,
por njëkohësisht edhe dislipidemit ose niveli i rritur i yndyrnave në gjak. Shumë pacient vuajnë nga kjo gjë, nuk e kanë ditur, por përmes check-upit ne kemi zbuluar herët e kemi parandaluar ato komplikacionet madhore të rritjes së yndyrnave në gjak, si sëmundjet e zemrës dhe të trurit, dhe duke marrë mjekimin e duhur, me ndjekjen e duhur, njëkohësisht shoqëruar me dietë dhe këshillat e tjera që unë i jap, kemi arritur të arrijmë rezultate shumë të mira për t'i ulur këto sëmundje që ne kemi detektuar përmes check-upit. I dërgjëjsojmë pacientët që të vinë për të kryer një pasqyrë, për të marrë një pasqyrë përgjithshme se si është gjendja e tyre shëndetësore, ndërkohë që ata kanë një besueshmëri shumë të lartë tek ne, tek unë si mjekët e stafi mjekësor, por njëkohësisht edhe tek check-upi në vetvete, sepse përmes tij kemi arritur të detektojmë shumë sëmundje. Përmes check-upit ne mund të bëjmë një analizë gjaku, të thjesht, analiza biokimike, ose të testojmë gjithashtu urinën si dhe praninë e gjakut për shembull në feqe, dhe gjitha këto janë shumë elementë të rëndësishëm për të detektuar sëmundje si anemi ose një infeksion urinar, ose për të përjashtuar sëmundjet madhore si një kancer i zorës së trash, por njëkohësisht edhe për sëmundje që janë tipike dhe kryesisht kronike. Sipas të dhënave nga kjo qendër ka një interes të moshuarve të Lazaratit të shkojnë pranë kësaj të fundit apo të ndjekin udhëzimet nga mjekët përkatës me qëllim kurimin dhe shmangjen e problemeve më të rënda shëndetësore që lidhen me diabetin, zemrën dhe sëmundje të tjera. Dikur një nga fshatrat më të populluar me mbi 700.000 banor, sot gjenden vetëm 20% e popullsisë dhe këta janë moshë e tretë. Do të ndalemi në turizëm, një projekt inovativ ka marrë pjesë përmes platformës inovacionit dhe turizmit, së fundmi ajo ka marrë jetë. Kuçeta Hiking fitoi çmimin e parë për të realizuar Via Ferrata në Kuç. Në rajonin e Vlorës, Via Ferrata e parë në Shqipëri po ndërtohet për ngjitje në zona shkëmbore me instalime. Ndërhyrjet në infrastrukturën turistike të aventurës synojnë të nxisin më tej eksplorimin e bukurive natyrore të Shqipërisë. Një projekt inovativ ka marrë jetë përmes platformës inovacionit në turizëm, ku Kuçeta Hiking fitoi çmimin e parë për të realizuar Via Ferrata në Kuç në rajonin e Vlorës. Via Ferrata e parë në Shqipëri po ndërtohet për ngjitje në zona shkëmbore me instalime hekuri. 100 metrat e parë të këtij shtegu janë financuar nga GIZ, si dhe 150 metra shtesë u financuar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Përmes një memorandumi mirëkuptimi mes GIZ, FSHZ dhe Bashkisë Simar, ky produkt i ri po bëhet realitet. E vendosur në zonë ende të pashfrytzuar e të paprekur nga turizmi, Via Ferrata në Kuç do të krijojë një eksperiencë unike përpara se turistët të zbresin drejt Bregdetit Jugor. Ky zhvillim jo vetëm që do diversifikojë ofertën turistike në rajon, por gjithashtu do të krijojë mundësi të reja ekonomike për banorët lokal dhe operatorët turistik, duke i dhënë zonës një dimension të ri të rreqës për vizitorët dhe aventurierët. Jeni duke ndjekur edicionin informativ të orës 14 këtu në Blu Televizion, do të ndalemi në zhvillimet të tjera dhe pikërisht në kultur. Vefi Redhi, artistja vlonjate, është ngjitur mbrëmjen e së martës në skenën e teatrit Petro Marko. Në rolin e një nëne kosovare në monodramën e Odise Plakut, Ëngjëjt, Redhi ka përcjell emocione të bukura për të gjithë artdashësit e Vlorës. Me shkëlqimin e 3 dekadave në skena teatrore të Greqisë, artistja vlonjate Vefi Redhi është ngjitur mbrëmjen e së martës në skenën e Petro Markos me interpretimin në monodramën e Odise Plakut të Ëngjëjt në rolin e një nëne kosovare të zhuritur në shpirt të traumatizuar e të shkatruar psikologjikisht nga zhdukja e fëmijëve të saj. Në gjoks edhe kot jemi bërë gra të shkretë, gra lypsare, të vetme në sytë të gjithëve, të ndrojmë si monumente të ngrira në dyert e institucioneve dhe përsërisim për vite të tëra të njëjtat pyetje. A nuk është lypsare kjo? I thumbojnë ndërkombëtarët për të zhvendosur neglizhencën e tyre në instanca ndërkombëtare, se gjoja tek ndërkombëtarët qëndron problemi, edhe jo këtu. Heqin nga vetja përgjegjësinë. Na përkëdhelojnë me fjalë kote, se gjoja
do na i gjejmë fëmijët. Me një mjeshtri të lartë artistike, artistja Vlonjate dhuroi emocione të bukura tek artdashësit Vlonjat në sallën e teatrit, interpretimi së cilës u shoqërua shpesh me duar trokitje. Monodrama Ëngjëj të vjen me tekst Odise Plakut dhe regjitën Aser Shatrollit, ndërsa shfaqja është një komunikim simbolik dhe metaforik, ku theksi është tek përballja e nënave me dhimbjen dhe humbjen, duke kujtuar këtu tragjedinë e vitit 1999 në Kosovë, por jo vetëm. Vjojmë edicioni me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota dhe do të ndalemi tek Ukraina, e cila ka pranuar së fundi propozimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për një armë pushim 30 ditor për luftën midis Ukrainës dhe Rusisë. Ndërkohë që presidenti Zelenski ka dhënë dakordsinë e tij për këtë armë pushim, e propozuar kjo nga Washingtoni pas takimit të mbajtur për mbi nëntor në Arabinë Saudite, mes një delegacioni ukraina si dhe ati amerikanë. Ukraina ka pranuar propozimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për një armë pushim 30 ditor me Rusinë, pas më shumë se 3 vitesh nga nisja e konfliktit. Presidenti Volodymyr Zelenski ka dhënë dakordsinë e tij për këtë armë pushim të propozuar nga Washingtoni pas takimit të mbajtur për mbi 9 orë në Arabinë Saudite mes një delegacioni ukrainas dhe atij amerikan. Si rrjedhoi, Shtetet e Bashkuara kanë vendosur të heqin menjëherë rrezullimin e ndihmës ushtarake dhe të ndarjes së informacionit dhe inteligjencës për Ukrainën. Ky vendim u bë i ditur pas bisedimeve mes delegacioneve të Washingtonit dhe Kievit zhvilluar në Jeddah, Arabia Saudite. Në deklaratën e përbashkët të publikuar pas takimit, konfirmohet se ndihmat e SBA-s do të rifillojnë pavonesë, duke forcuar mbështetjen për Ukrainën në luftën e saj kundër agresionit rus. Presidenti amerikan Donald Trump ka njoftuar se do të flasë me liderin e Kremlinit Vladimir Putin këtë javë me shpresën për të arritur një armë pushim të plotë në ditët në vijim. Ndërkohë, Rusia nuk e ka përjashtuar mundësinë e kontakteve me përfaqësuesit e Shteteve të Bashkuara në ditët e ardhshme. Kështu ka deklaruar zëdhënësja e ministrisë së jashtme ruse Maria Zakharova, e cituar nga agjencia TASS. Ndërkohë, presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump ka deklaruar do të takohemi me rusët sonte ose nesër, duke komentuar marrëveshjen me Ukrainën për armë pushimin 30 ditor. Do të ndalemi në sport. Liga unike në basketbol për femra ka mbyllur një ditë më parë takimet e rregullta për t'i lënë vendin fazës finale, ndërsa janë përcaktuar edhe 4 ekipe të cilat do të jenë të kualifikuara. Ndërkohë, në përballjen Peja Flamurtari, ekipi Vlonjat është mundur me rezultatin 63-54. Liga unike në basketbol për femra ka mbyllur një ditë më parë takimet e rregullta për t'ia lënë tashmë vendin fazës finale. Janë përcaktuar edhe 4 ekipet e kualifikuara që janë Bashkimi Prizreni, Peja, Flamurtari dhe Partizani. Pritet që ndeshjen e play-offit për të përcaktuar edhe ekipin fitues të luhet nga data 18 në 20 mars në qytetin e Vlorës. Në ndeshjen e fundit të sezonit të rregulluar, ekipi i Flamurtarit ka humbur përballë Pejës në shifrat 54-63. Një ndeshje plot rivalitet mes të dyja skuadrave që është vendosur vetëm në 10 minutat e fundit. Takimi ka nisur riform ndërsa 10 minutat e para janë mbyllur në barazim 13-13. E njëjta situatë ka vijuar edhe në 10 minutat e dyta, ku Flamurtari ka shënuar 18 pikë, ndërsa ekipi kosovar 3 më shumë duke mbyllur pjesën e parë në avantazhin 34-31. Pas pushimit, perioda e tretë është më e mirë për ekipin Vlonjat që shënon 16 pikë kundrejt vetëm 9 të kundërshtarit, ndërsa kryeson në shifrat 47-43. Perioda e fundit është sërish të luftuar, për fundi i saj është më i mirë për ekipin e Pejës që menaxhon lojën dhe arrin të shkojnë në avantazh, duke ruajtur deri në fund, duke mbyllur dhe ndeshjen me fitore në rezultatin 54-63. Megjithatë, të dyja skuadrat kualifikohen në fazën finale, teksa tashmë gjithçka për ekipin fitues në ligën unike të këtij edicioni do të përcaktohet në ndeshjet finale që do të luhen nga data 18 deri më 20 mars në Vlorë. Do të ndalemi tek parashikimi i motit. Meteorologët parashikojnë një mot me shi, një situatë kjo e cila do të vijojë deri ditën e shtunë. Ndërkohë që edhe dita e verës do të kemi një situatë me rikthim të një dimri me ulje të theksuar të temperaturave, por gjithashtu nuk do të mungojnë edhe rreshje dëbore.
Meteorologët parashikojnë një mod me shi, situatë kjo që do të vijojë gjatë natës së mërkurë, nesër por të premten, ndërsa për të shtunën pritet një përmirësim i kushteve meteorologjike. Temperaturat si pas meteorologëve do të jenë 6 deri në 22 gradë në rang territori me kthjellime dhe rreshje të pakta, por në mbrëmje rebeshe në veri e në qendër dhe gjatë natës e mëngjesin e nesërm në të gjithë Shqipërinë. E premtja si u përmirësim të kushteve të motit vetëm ndonjë rreshje të pakët me temperatura 24-25 gradë Celsius. Por pas ditës së verës meteorologët paralajmërojnë rikthim të dimrit me ulje të theksuar të temperaturave dhe rreshje bore. E dila pritet të ketë rreshje dhe rebeshe në territor, të cilat të hënën do të jenë të lokalizuar në skajin verior. Rikthehen rreshjet e dëborës gjatë ditës së hënë. E premtja e shtuna në kushte komode, maksimumi i temperaturave do të jetë 25 gradë. Të dielën rënja e theksuar me 4 gradë deri të hënën. Nga dita e verës do të kalojmë në kushte të dimrit. Ky është parashikimi i meteorologëve. Të nderuar shikues, me parashikimin e motit ne kemi ardhur kështu në fund të edicionit informativ të orës 14. Ju falenderoj për vëmendje, shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Bashkë mirupafshim.